Që të kom jetu që 40 vjetë, që jo gjoki që sho prish, e kena maru të ri, që kjo është banjo sa. Qështu. Valla i ftoftë shumë këto dhe verës, se le ma dini, se unë ke qilë. Po. Është shtëpia me gol, po dritare të shtinë, dyrë të shtinë. Për dimër, qysh keni kalu, se ka shtëpia pak? Vallahi, për dimër, po thëmë në për banesa, që për banesa hinë me një qitë. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në fshatin Skifteraj, komuna e Vitisë. Kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojnë na pjafë nderën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë edhe po shpresojmë që s'kemi me i harru. Hajde. Këtu e pasum. Mirë mëngjes. A o të quve, a fjete a? Me fjeti jo, a? A je mirë? Qa më ban? Ja, që shi, a je mirë? Qysh po kalon? Wallahi mirë që shtani. Kena dalë me të vizitu pak. Ani, faleminderit. Qysh e ki emnin? Vajde Bajrami, Vahide. Sa vjet e ki Vahide? 65. 65. Po. A ke dalë penzion, alo? Halo, që Halo. të vetë pritet. Apo kur e ki ditëlindjen? Me 18. 18 prilla, maj. Maj. A, në gati këka. Po. Qysh po kalon? Wallahi një fartoli që shto ju që shini. Mirë, mirë, mirë 14 zoti ka pak qështu. Te, qysh je me shëndet? A, me shëndet jam më i mirë heqe. Se të pretëm je konte mjeku, dhe sa Po, erdhe. faleminderit se keshte mjek me marrë një kësi, se sot të bëhit për nauza jam kuqit krejt. Po, a, E, zoti të shëruft. Me kanë jetën këtu, Vahide. Wallahi me rejen edhe dy fëmijë, po i ka ardhur një motër për jashtit, nanën e kish pak smut e ka shku. Aha. Rejen dy fëmijë. Rejen dy fëmijë, po. E djalin? Djali, s'po na bje mas heq. Jo, a? Edhe jena me qështo. Ajo herë me mu e hik të shpia vetë. Edhe qështo jena me që tashti. Që shpijën e sheni që shanë, shpia është e bashkarisë, Aha. veni është i bashkarisë, nuk di se ç'a bëj, ç'a maroj. Po. Jo, A janë? kom thirrë një ndihmë që më ma dhanë që tërsa. Nipa të janë këtu? Nipa me sa qa ki? Jo, nuk janë. Jo. Jo. Po një pa mesa ata janë të vacë, shaj kam. S'janë të mdhaj. Arrin me bo vet ata me ty këtu? Jo, me mu, me mu rrit, far babe, jo. A jo, me babën jo, a? Jo, baba e sa. Aha. E qysh po jetani ka këtu? Po qysh po mujna, qysh to? Qysh po mëne? Apo keni i Po, dare, edhe me kushia hangër na me ka pi? nimu, na ka Apo nimu kushia. kushia? Se kena ardhë shumë tjerë, se na kanë me banesa. Aha. Ka dhura rastin po del shumë larg edhe I dare apo keni me hangër me pi? Unë dy qysh po bëhet be po ku me nejta ku me unë e smut për ditë e mjeki larg me shku me udhtu ker jo ku gjë jo. Për dimër, qysh keni kalu, se ka shtëpia pak? Wallahi për dimër, po thëmë në për banesa, që për banesa hinë me një qitër, me një hinë me një qitër. A e kon dimri ti këtë? Po jëm kanë, Po. jëm kanë, po s'në zash mi vend se. A keni pas ftoft? Hajde hinë kështu. Po stash hina, stash. Vallahi ftoftë shumë këto dhe verës, se le ma dini, se unë ke qilë. Po. Është shtëpia me gol, po dritare të shtinë, dyrë të shtinë. Mhm. O gjak s'ka hiq në tësh me ditë, që 40 vjetë unë e jam të rujtë o gjak, s'po gjejnë. A jeni me komunë Vitis, apo? Po. A ke bo kërkesë në komunë për shtëpia diçka? Vallahi kërkesë nuk kom ban për shtëpi, Aha. po kanë ardhur vetë më kanë këshyrë. Apo? Edhe kanë thonë që kena marrë, po s'ka ardhur për kush më kohë. Jo, a kur kanë ardhur? Vallahi ka ardhur. Ja ki kom kur më do vetë, gati 20 më si pas. Janë kanë, po veç janë kanë kanë këshyrë edhe kanë vetë. Na, Vina, mos kanë ardhur. drua keni pas për dimër, Vallahi do drumë si me zarë që shtë. si me zar. A drumë kur s'ka kush t'i prim, e kush t'i barë keq. Kështu, apo del mi vizitu në kush nëherë, mi nimu diçka, për pas këshive që i përmene? Jo, Jo, a? jo pashto edhe s'këm mujt, me dalën e me hece, me lype, në për... Ja, jo. A merrni farë ndihme a diçka në sociale? Kur gjanë, valla, veç për fëmijë që i merr gruja që ato, Ka 10 euro, ka so? dy fëmijë, kanë 20 i marrë së hala. Ka 20. Për ti, po se i ka bën 2 vjetë. Mhm. Djali i merr ka 20. E për qa keni nevojë, mas shumë ti, nevojë më të madhe, qa keni? Valla, mas shumë të për me shti kredikon. Po s'di shka ta unë s'jam e obligume me lyp kur gja, po... Që kishim mujt diçka, ma nga. Ilaçe apo përdor ilaçe? Po, pa ilaçe s'më rreq, Apo ki me qa me ble? 50 euro do të më ble me njëherë, se për sy i kam 4 Fare. Mm. Kam glaukomën. A po ki me ça me ble? Po i vëllahë ka pak motrat ka njëherë. I kam do jashtë. Po. Ka pak qështu kush po mund më mimu. Shumë. Mm, Zoti të ndihmoftë. E qështu ti. A mund që të letër me na çel? Oh. Qëto janë 300 euro dhuratë i keni prej gurbetit. Faleminderit, Allahu i shpërbleftë ata. Amin, krejtve. Edhe gjona ushqimore kena ble. E, inshallah, kanë me pa njerëz videon e kanë me të ndihmu ma shumë. Faleminderit, po për qëto s'jam kërkon, kurrfarë që bëhet naj farë banese dikon ma ngat mm -hmm. mjekve, ma ngat shkollës për fëmijë që po. Kisha pas qef, po s'bahet, s'un e obligoj kërkon. Zoti të ndihmoftë. Numrin e telefonit a din përmendsh? A të jap jo në që, që se unë e kam. E kam, po pa i kqyrë. Po, veç pa merak. Jo. Njerëz të dashur, numri i telefonit për ata që dojnë me ndihmu është 045 512 679. Është në fshatin Skifteraj, komuna e Vitisë. Hidh me na kallxoja pak gjendjen e shtëpisë, unë po ja afroj ushqimet deri këtu. Ani? Ha, faleminderit. Që qëto korridori ma, qëto i ma jend, edhe këto janë prish krejt se bukur mati janë. Qëto një shpare të rrymë sa me nxejt diçka. Që kjo është banja sa... Qështu. Ujë s'kum pas hiq, kam i prisht. Qëtu kena nejt edhe kena fjetë. Edhe shparitin ma blejtën kojshia, se ty s'kena pas, u kanë prish një i vjetër kejtë. Që këto shpe Qypria është, veç një kashore është të gjithë, sa dora, se është ke gjekë të krejtë, mu ka gjekë oxhaki, është gjekë shpia, teri qëto gjekë. Këtë gjekëta. E të po tutna dhe për naze. Qështu tipi? Oh, në këta qështu veç dhe rrakë, kështë e kina lanë fëmijve. Që edhe këto e gjektë. Se është, janë marua gjatë masanej, edhe tani shumë keq është. Jo me pas kanë lanë qatë trup keq. E naltë mas keq janë shumë naltë se pinaltit këtë të gjekta është. Që të kom jetu që 40 vjetë, që jo gjokë që shoprish, e kena maru të ri, po që të ja kanë lanë një dru të thatë. Kur o kolla gjaki, o kollë druni apet, me u kollë shpia. Edhe nuk po guxojna. Tana sa as zjarm s'un po kollmi. Uh, ajo së u dhoma aty janë gjekë teri në gjysë, në rrasat poshtë. Faleminderit, Allah ju shpërbleftë juve, tash o munduhun e krejt. Po jam në nazat preshta, unë e më të tuqësht. Ne, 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 Që është në që ka? Hajde, të shëndes. Hajde, ditën e mirë, Allah ju shpërbleftë. Amin, keni Ata. qoftë.